Ba ba ka tchen uh, ni ofiser izogit, nga Valbona, nga tropoi aktuale, uh, ka cherbu em em ret in zog, sicht, uh, en Borgos fat ket sisht pertan ne koren en verhoj, ma si on liru nga Borgi ka ik, ka, ka, ka kalou e kofinin, e tropoj se ka kaluën në ish Jugoslavinë e titos, praktikisht në Kosovën aktuale, do më thonë ka kaluën Gjakova, se nga tropoj a Gjakova ka qenë yeah tri orë me kam, mm. duke kalu të bjeshkë më rinqe direkt në Gjakova. E do të qenë dhe eksperiencë e vështirë shumë? Po ka qenë eksperiencë e vështirë. Po, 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 ka qenë një ikje klandestinë mm. me rezikë, se me të kapë të pushkatonin në atë kohë. Si bon po, fan, e do me thonë, i kin Gjakov, u më ahtu e me nanën time, nana ime ishte në shqiptare nga vunfaj, plave gusi, një fshatë ku vjenë edhe kjo regjepqosja, i Kosovë, i njajti fshatë, vunfaj. E do me thonë, u më ahtu e me nanën time, nana ime është një mistike, një besimtare e mave, ka inoguruet tyrben teqen e vetë në Shkodrë, me emnin Shea Ahmed Shkodra. O shteqja Shea Ahmed Shkodres, të cilën e ka inoguruë e inspiruë, mund thu është gati nërtuë, simbolikisht në naime, e figurën në murin e teqes me emnin e Shea Ahmed Shkodres në Shkodra. Oni mistike e përkryme kështë.